këto 7 vite që ne qeverisim janë bërë shumë për sektorin e bujqësisë dhe përveç të gjitha tyre incentivave fiskale që i përmendi kryeministri, që është heqja e TVSH-s për inputet bujqësore apo heqja e TVSH-s për makineritë bujqësore apo edhe vendimi i fundit që kemi marrë për ta zhveshur naftën që do përdoret në sektorin e bujqësisë nga 3 taksa që rëndonin në çmimin e naftës, siç është akciza, taksa qarkullimi dhe taksa e mjedisit. Duhet thënë për hir të vërtetës që dhe investimet në sektorin e bujqësisë direkte kanë qenë shumë të mëdha. Dhe thjesht për t'ju bërë me dije edhe për ta vënë në një kontekst krahasues me 7 vjeçarin e fundit të qeverisës para arse, unë po ju them që vetëm fonde publike të angazhuara për bujqësinë në këto 7 vite, pra nga 2013 në 2020-ën, janë rreth 38.8 miliard lek dhe këtu përfshihen të gjitha investimet që kemi bërë ne në infrastrukturën e ujitjes, kullimit, në grande që kemi dhënë, në skemat e IPARD-it që kemi përfituar, por për këtë pjesën e fundit do ju flasi edhe drejtoresha për t'ju dhënë disa të dhëna më konkrete. Pra, 38.8 miliard lek kemi shpenzuar ne investime direkte në bujqësi. Ndërkohë, për 2005-2012 me qeverisjen para arse, kanë qenë vetëm 21.5 miliard lek. Pra, kemi shpenzuar, kemi hedhur në sektorin e bujqësis gati dy fishin e asaj që ka hedhur qeveria para arse. Dhe, pa diskutim, të gjitha këto bashk, pra incentivat, lehtësimet fiskale, që kemi politika që kemi ndërmarrë ne për të rritur eficiencën në bujqësi, për të ulur kostot, konkurrueshmërinë, pra të gjitha këto shoqëruar me investimet direkte, sigurisht që kanë dhënë edhe ato pastaj edhe rezultatet konkrete, ku më domethënset janë rritja e eksporteve të produkteve bujqësore në këto vite. Dhe për t'ju dhënë disa shifra, marrim krahasim vetëm vitin e fundit të qeverisës kaluar, që është viti 2012, dhe 2020, viti që jemi sot. Dhe në infrastrukturë në ujitje kullim, pra vetëm në ujitje kullim, në 2012 janë harxhuar 1.2 miliard lek, ndërsa në 2020, pra në këtë vit që ka qenë dhe vit krize për shkak të pandemis, janë harxhuar 3.5 miliard lek në sistemin e ujitje kullimit. Pra, tre fishim, pra viti 2012, viti fundit të tyre, me 2020 viti i jonë. Tre fishim i investimeve direkte në infrastrukturën e ujit e kullimit. Dhe këto rezultate sigurisht janë lehtësisht të krahasueshme edhe evidente sigurisht në kahun pozitiv. Më lejoni t'ju sjell se ne marrim gjithmonë eksportet për dy arsye, sepse eksportet janë tregues shumë i mirë për rritjen e ekonomisë, edhe për këtë që merret me ekonominë i referohet gjithmonë eksporteve, por dhe së dyti janë të dhënat më kokforte që nuk kundërshtohen, pavarësisht që ne mund kemi statistikat tona dhe mund të jenë kundërshtueshme nga metodologjia se si i masim, eksportet nuk kundërshtohen, sepse janë fakte, janë të regjistruara dhe janë të pa kundërshtueshme. Dhe po ju marr vetëm eksportet e sektorit bujqësisë dhe këtu përfshihen të gjitha qoftë blegtoria, bujqësia, agropërpunimi, pra çdo gjë që hyn tek sektori i bujqësisë, në vitin 2012 Shqipëria ka eksportuar në ton 97.025 ton, ndërsa në 2019, pa përkrahasim vitin e fundit, janë 300.000 ton. Pra do të thotë që në 2020-ën në 2019, më falë, janë plus 309% më shumë eksporte se sa në vitin 2012. Besoj se nuk ka koment për këto të dhëna, dhe po t'i referohemi pastaj vetëm sektorit të fruta perimeve, që ka qënë një nga pika tona strategjike për forcimin e këti sektori me politikat që kemi ndjekur për shtimin e sipërfaqeve të serave dhe për rritjen e kapaciteteve dhe forcimin e pikave të grumullimit. Po të marim krahasimin gjithmonë vitit 2012 me 2019, eksporti fruta perimeve shqiptare në 2012 ka qënë 1.800
më falë, ka qënë 1 miliard e 800 milion lek, pra parë në lek, dhe në vitin 2019 është 10 miliard e 427 lek, pra është plus 579% nga viti 2012. Pra vetëm 2 vite, krasu se po të marim, shofim se qëfar ndryshimi, pra 5.8 fishuar sasia e eksporteve shqiptare, produkteve, frutave, perimeve shqiptare në tregjet europiane. Dhe 2020, po ju them, po ju paralajmëroj, që është më mirë se 2019, jemi me rritje dy shifrore, në raportin e fundit që mora për 9 mujorin, shkojmë diku ke 15% rritje nga 2019, pra në 2020 do jemi akoma më shumë eksporte. Dhe pa diskutim që e dhëna që i përmbledh të gjitha këto, është raporti i eksport-import. 2012-ën, ky raport ka qënë 1 me 7.3, pra eksportonim 1 dhe, eksportonim 1 dhe importonim 7.3, gjithmonë produkte bujësore, sektori bujësor, dhe në 2019-ën, ky raport u përmbys dhe shkoj 1 me 3.1. Pra, është niveli më i ullët historik i këtit bilanci tregtar të sektorit të bujqësisë. Nuk dua të zgjatem më shumë, kemi shumë për të thënë, por ju referoj